Universiteti Mjekësisë Tiranë. Për Lulzim Bashën, qeveria dështoi me menaxhimin e pandemisë së COVID-19. Me zotimin se shëndetësia do të jetë një nga prioritetet kryesore në qeverisje, kreu i opozitës bisedoi me studentë të mjekësisë për qasjen e re që demokratët do të kenë për këtë sektor. Këto janë prioritetet e mia: shëndetësia, ekonomia, arsimi. Këtu do shkojnë paratë shqiptarëve, paratë e taksave të tyre, sepse në këtë kohë nuk ka asgjë më të rëndësishme sesa këto tre element bazë të bashkëtesës. Pranon se ndryshimi do të nisë nga vlerësimi monetar i bluzave të bardha. 1200 euro për mjekët, 700 euro për infermierët. Ky nuk është çelësi magjik që zgjidh gjithçka, po të paktën e stabilizon situatën e të ardhurave që sot është e mjerueshme. Për Lulzim Bashën, Shqipëria po përgatit mjek për Europën, pasi të gjithë janë duke u larguar. Dhe Shqipëria ka mjaftueshëm burime për ta ndalur këtë hemorragji. Ka dy fish buxhetin e Kosovës. Po marr një krahasim. I ka gjitha mundësitë për ta ndalur këtë hemorragji. Dhe pastaj për ndërtuar politika nxitëse të ekonomisë dhe të punësimit. Ekspertët e shëndetësisë së Partisë Demokratike prezantuan 2 muaj më parë një plan për menaxhimin e pandemisë së COVID-19, i cili nuk u pranua dhe nuk u mor në konsiderat nga qeveria.